Të përshëndesi, Dorela, nga momenti në moment pritet të mbërri edhe Kryeministri Edi Rama në aeroportin e Rinasit, ndërko bëhet me dije se ende nuk kam bërritur në aeroport ish presidenti Amerikan Bill Clinton, ndërko do doja në fakt në këto momente të ofroja edhe pamje ku në fakt një piesë e qarkullimit tashmë është blokuar për të pritur edhe ardhjen e Kryeministrit Rama në ambientet e aeroportit, si që mund të shikohet ka një numër të lartë të efektive të policistë të cilet janë të pozicionuar në zonën VIP ku pikërisht pritet edhe zoti Rama të kalojë nga ajo zonë për të futur më pas në ambientet e brendshme ku do të bëhet edhe një pritje zyrtare në momentin që do të mbërrijë në aeroport ish presidenti amerikan. Duket se ka forca të shumta policie, automjete të forcave ndërhyre shpejt po ashtu dhe efektiv. Këto janë pamjet e drejtë për drejta që jemi duke transmetuar në këto momente nga aeroporti i Rinasit, ku vetëm nga momenti në moment pritet gjithashtu edhe mbërritja e kryeministrit të vendit Edi Rama në ambientet e aeroportit. Më shpjego diçka, Sara, në këto momente që ne flasim dhe jemi duke ndjekur pamjet dhe bllokimin e rrugëve, pritjen e Clinton apo mbrritjen e kryeministit Rama në Rinas. Qytetarët e tjerë, të cilët kanë bileta avioni dhe ja, shikoj për shembull pamjet që jemi duke parë tani ka një trafik dhe persona që kanë ngjecur. Si funksionon? Si shkojnë ata në aeroport? Si vijojnë fluturimet për ta? Ke marrë informacion? Me aqsa kemi arritur të sigurojmë edhe informacion lidhur me qytetarët të cilët kanë pasur fluturimin në këtë orë janë detyruar që të mbërrin pak më herët se zakonisht në ambientet e aeroportit, ndërsa qarkullimi që shikoni në këtë moment të bllokuar është bllokuar vetëm në këtë moment pasi siç e theksova edhe më herët pritet edhe mbërritja e kryeministrit Rama, pra është nga momenti në moment dhe prandaj është bërë për arsye sigurie edhe bllokimi i njërës prej kursive sa i përket të lëvizjes së qytetarëve që janë në drejtim të aeroportit. Theksojmë duke nisur që prej orës 14 të ditës së sotme do doja të ofroja tashmë edhe pamje të drejtë për drejta ku mbërrin edhe kryeministri Edi Rama në ambientet e aeroportit ku pritet që në minutat në vijim të ketë edhe pritjen zyrtare të ish presidentit amerikan Bill Clinton. Këto janë pamje të drejtë për drejta që jemi duke transmetuar në këto momente ku pikërisht mbërrin edhe stafi së bashku me kryeministrin Edi Rama. Këto janë pamje të drejtë për drejta në këto momente. Ku në këto momente që ne flasim është i bllokuar qarkullimi për të gjitha automjetet, ndërsa theksojmë në kuadër të planit të masave të marra nga ana e policisë së shtetit në bashkëpunim me drejtorinë vendore të policisë së Tiranës, lidhur me mbarvajtjen dhe sigurinë e qëndrimit dyditor të ish presidentit amerikan Bill Clinton, që prej orës 14 ka nisur edhe bllokimi i autostradës apo edhe rrugës që nis nga aeroporti Rinasit deri tek i sheshi Shqiponia për të gjithë ata qytetarë të cilët duhet të lëviznin në këtë orë, kanë qenë të detyruar të lëviznin nga rruga dytësore e Vorës për të drejtuar aeroportit. Theksoj edhe një herë, në bazë të informacioneve të siguruara deri në këtë moment, nuk ka pasur shtyrje apo anullim të asnjërit prej fluturimeve të cilat ishin të përcaktuara ditën e sotme nga aeroporti i Rinasit, ku vetëm pak minuta më parë ka mbërritur edhe kryeministri i vendit Edi Rama. Ndërsa sa i përket mbërritjes së ish presidentit amerikan Bill Clinton, ende nuk ka mbërritur në aeroport, me mbërritjen e tij më pas do të jetë edhe pritja zyrtare, një ceremoni e organizuar nga ana e jon, pra pikërisht ku do të jetë kryeministri Rama, po ashtu me përfundimin e pritjes zyrtare do të nisemi një herë drejt Tiranës ku do të ketë masa të shtuara sa i përket. Mirë, se për Tiranën do lidhe me Ardit Hoxhën, i cili më dëgjon në këtë moment. Sara, do kthehem tek ti sapo të ketë një nisje nga Rinasi të Clintonit dhe Ramës.